Po du, po më intereson pak për krejt qëtyne 16 projekteve që i ke pru prej fillimit, prej Rolling Stone e deri tash në albumin e fundit, çka të ka shti, për shembull, me i ndru soundet, ose çka të ka inspiru nashta prej qasoj kohës në fillim me ndru që mos me konë gjithmonë nashta i njëjti? Se thojnë, për shembull, aty se thojnë i njëjtë po është. Jo, nuk e di. I njëjtë po është. Po më Asnjë projekt, as bile bash që to munona, se unë i marr parasysh kritika, din, edhe i marr parasysh normal fjalët e fansave dhe fjalët e fansave për përdori si loose term kështu, e din. Po, që a. Bro, në gjithë me vetin shtyna, për shembull, nuk kom qef që albumi i kalun me tinglu njëjtë se i kaluni edhe harxhoj shumë kohë derisa të gjeni sound, mm -hmm. Por që për shtatën do me thonë, se tash, për shembull, unë ka pos plot vola, për shembull, kjo vola e drillit që ke, unë nuk kom, a e din qysh, kom, nuk, thjesht si jam unë, atë qysh aty edhe nuk e kom bo, po për shembull, Që ajo masane e bën të veçantë se s'është që e njëjti trendit, po e njëjtë soundit. Që të verë, kum eksperimentu pak me kësi Jersey, Jersey. Jersey drill, bene që në konga sot që kena me performu këtu, Është o Jersey. Jersey drill, po është adin, e vetmja kongë në album që është tjetër, adin si eksperiment, bele nuk e di so ka me feten, po ja u lojna publikës me gjyku, po miro shkurt përgjigjes të gold, bro, vetëm qef me sfidu vetin, do me thonë, se ti, si mos të më pëlqen mu konga, unë nuk e qes, a pe din, do të më pëlqy mu përpara.